i kemi dëgjuar të gjitha vëlla. Disa thonë që ne dukemi të çuditshëm, apo ata thonë që ne jemi si lejlek, por unë them që nuk jemi ashtu. Ne i përkasim grupeve tona që janë flamingot. A je me mua vëlla? Vëlla, a je me mua? Ti je një flamingo. Ti je një flamingo i vërtet që duhet të interesoj. Oh, gjithsesi vëlla, gjithsesi, po ju çfarë dëshironi? Po, jam roz. Po çfarë? E po ky flamingo ngjyros që është këtu, ndonjëherë të tjerët na thonë i lumtur me ngjyrën e tij. Ne jemi roz sepse ne ham këto gjëra: gargalecat, moluskje dhe algat. E dini se çfarë do të thotë? Do të thotë se dieta jonë e pasur është në alfa dhe beta gjithashtu. Tani e di që duket pak si shkencore, por ju fëmijë hani beta ushqim kur hani karrota gjithashtu. Dhe ju tani e dini pse jemi roz, apo jo? Po tani çfarë? Ju mendoni që majat e mëdha të krave nuk janë të çuditshme për ju? E po thënë që ato janë perfekte për ne. Ne jetojmë aty ose tek laguna dhe liqenet. E po mirë, ti akoma si ke përmendur këmbët tona të vogla dhe të holla. Por si ka mundësi kjo? Në fakt, me kokën tonë të ngrysur poshtë dhe duke e mbledhur trupin, ne mund të qëndrojmë me një këmbë në ujë dhe me një këmbë në tokë për orë të tëra. Por sa kafsh mund ta bëjnë këtë? Thua ju vëlla. Thua ju atyre që flamingut jetojnë në grupe që quhen koloni. Thua ju atyre që duam të jetojmë në temperatura tropikale rajonale. Po, po, kështu vazhdo vëlla i mall, tregoj atyre. Ne jemi flamingot.